Teksa dhe pak dit në ndajnë nga data 6 maj, finalja e madhe Big Brother VIP, banorët ka nisur të bisedojnë për planet pas daljes nga shtëpia. Këtë herë ishte Luizi që rëfeu me detaje se çfarë do të bëj sapo të dal nga shtëpia me famshme në Shqipëri. Luizi tha se sapo të dal do të takoj Kiarën me të cilën do kaloj natën e parë pas daljes. Më pas do të takoj dy granë lagjën e tij, të cilat para shumë muajsh i kanë thënë atij se nëse futet në Big Brother do të dal fitues. Ai shtoi se pas kësaj do të marr makinë dhe do niset direkt në Shkodër, ku do vizitoj varin e tatit. Më pas do takoj maman e tij që po e pret në Shkodër dhe së bashku do të vinë në Tiranë. Por Luizi nuk la pa përmendur edhe planet për dasmën e tij me Kiarën. Ai madje po fliste për ndarjen e tavolinave duke i thënë Kristit se do e ula të marr Maldon, Evën, Hermionën, Gentin dhe Ronaldon. E padyshim, këngëtari nuk la pa përmendur edhe pushimet që ka fituar gjatë qëndrimit të tij në shtëpi. Në Korida i tregoi se do të shkojnë në Antalya me Kiarën, ndërsa në tetor do të shkojnë në Maldive.